qas ditë e 7-ës, kërkuar nga ishë kërëtari dhe deputeti Taga. Tak, janë një pabelerë, Ali Tagës, Taga Al Tagës që nga dere gjyshës, gjyshës time. Kryetarit bashkisë, kryetarit komitetit ekzekutiv i quajon të Krujës, se kështu ka një kryetari lindja, vendos tabelat, vendos vizimin edhe të merret me pak punë, pavarësisht se jemi në këtë që quhet vetë izolim. Duhet me pa, deputeti duhet vi, i bëj ftesë edhe kolegëve të dalin, shohin zonat e tyre elektorale, sidomos deputetëve të opozitës. Duhet dalin të rëndë, duhet dalin. Këndimojnë në orën policore, këndimojnë me gjithë shka. Duhet me dalin, duhet të tremi popullatën. Rikë së tinorë, së të ca, po ca tjerë thonë në vizjen makro, diplomatiko, ekonomike, për të izoluar Kinën në cilja erdi të pushtoj Europën, së mundet të bëndër. Disa tjerë thonë është për të ndaluar islami radikal të drejtë Europës. Sa tjerë thonë që shkëllqesi e ti Donald Trump do tjetë president i SBA-s për një mandat tjetër 4 veçarë. E sigur që do tjetë, e sigur. E sigur sepse në farë mënyrë ka bërë ndërlirët mëdhaja si që ishte ajo kundër Kim Jong-un. Një armë bërthamore në duart e social-komunarëve. A është grip? Profesor doktor të Akademisë Shkencave Konservatore thonë që është grip stinor pak me rëndë se tjerët. Disa tjerët thonë që është lëvizje bakteriologjike ndërkombëtare ku kinezët do të mbajnë një peshë të madhe në gjykatë në Hagës. Ta shohim. Unë them që mund të jetë konspirative. Edhe si kryetari i Partisë Konservatore normalisht që unë mendoj që mund të jetë kështu, mendoj patjetër, e kam thënë që në fillim. Ky është grip i fortë stinor, ndoshta dhe i stimuluar. Po jo nga Amerika. Kinezët, ata janë qytetrimi vjetër në faktë. Por nuk janë më të vjetër sa qytetrimi anglosakson, ku bën pjesë edhe raca ariane. Këtu nuk kanë fjalën për racën, se ne si shqiptarët duam edhe racat e tjera, si që janë egjiptianët, që kanë pritur në Shqipëri, ose romët që ndërtuan dhe romën e lashtë. Ma që romët e ndërtuan. Ata që ikin, që ecin, simbolit tyre është rota e karocës, rota e qerës. Pra janë në lëvizje Romët, dhe janë komiteti fort, dhe unë me thonë drejtën një kërë shumë, dhe respektoj shumë. Dhe respektoj shumë se në fund varje me njerës, një planet jetë kërë, ka njerë i duke. Duke që qëllë i Krujës është i pazë e jadë e qëtetit që në kësë periodë, eroj të kontrar të onë, eroj që i kërështrimit, edhe jemi në ditë e plashkës, shqiptarëve të në gëzuar bashkën, jetë besimtarëve kristianë, i 4 ligët, normalisht, protestantët, pa tjetër, edhe ortodoksët, normalisht, rrëpojnë ati që më vetë në kultura shqiptare. Por ashtë i kombit janë katolikët, duhet të themë, këto 2020 vjetë të lindarkistë. Në gjithëm i drejtë Krujës, i jemi me njëpë, në vecim drejtë Krujës, për parë orën policore, si vepro. A është policia shtetit në Krujë. Për herë të parë duhet të dinë gjithë shqiptarët që ministri i brendshëm është katolik, prandaj i bëri ftesë herë pas here. Zoti Sandor Lesha e merri keq që gjakosën në qytetin Lysis, Lezhë, ose atë që ne që kemi lexuar pak më shumë se tjerë, se nuk kemi se jemi shumë gjuar. Aty ku është bërë betejë e Trojës. Pikërisht aty është bërë, nuk ka Trojë greke, jo. Troja është vetëm Tirana e hedhur. Dhe ta dinë gjithë Tirana e hedhur. Aty është beteja më e madhe dhe ju e dini, beteja më e madhe është për dashurinë gjithmonë, për pasionin e meshkujve në drejtim femrave, në fakt femrat janë pasioni ndaj meshkujve pasi i sjellin ata në mirë. Ne na sjellin nënat tonë në mirë dhe ne i duam fort ato. Normalisht ne i duam edhe bashkë shortet, pra hajtë hedhim shortin si do të shkoj jeta. Jeta është e bukur, duhet jetuar, nuk duhet trëmë mirë. Do të kaloj koronavirus.